Më 4 tetor në Elbasan, kombëtare shqiptare e futbollit për femra do të luajë ndeshjen për eliminatorët europianët përballë Portugalisë. Në kampin kuqezi ka optimizëm për një rezultat pozitiv, edhe pse bëhet fjalë për një kundërshtar të fortë. Ditën e sotme në një konferencë përshtyp në ambientin e stadiumit të Elbasan Arena, tekniku i kombëtarës së femrave, Vjerësin Sinani, u shpreh se skuadra do të bëjë më të mirë në vetë për të dalë me një rezultat pozitiv. Sipas tij, e rëndësishme është që vajzat e japin maksimumin, teksa pritet një mbështetje nga ana e tifozëve në stadium. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit që keni ardhur. Jemi së bashku me trajnerin e kombëtarës së femrave zotin Vjerësin Sinani, i cili do të flasë për ndeshjen Shqipëri-Portugali, e cila do të zhvillohet datën 4 tetor, ora 18:00, ku hyra do të jetë falas. Fillimisht fillojmë me trajnerin. Përshëndetje. Jena grumbulluar për këto dy ndeshje të rradhës, normalisht kundër Portugalisë dhe kundër Finlandës, që janë dy skuadra të forta, që kanë janë skuadra elitë në futbollin e femrave. Por një jena grumbulluar tash dy ditë, po stërvitja normalisht, po bëjmë një punë besoj të mirë, ti përgjigjna në që së parë Portugalisë me më të mirën tonë, dhe jam shumë i bindën që do të bëjmë një ndeshje të mirë dhe pse mos mendojmë edhe rezultat të mirë. Normalisht të janë skuadrat forta, jena një grup të fort, por jam i bindën që bashkë me vajzat do të bëjmë maksimumin të dy ndeshje. Është e vërtet që këto janë ekipe të forta, kanë diferenca, por në pikat më të forta që unë besoj te ekipi që drejtoj është kolektiviteti. Besoj që jena një grup mjaft i mirë, gërshetume me vajzat që lozin në Shqipëri, në Kosovë dhe jashtë Shqipërisë. Një grup vajza që i shkojnë mjaft mirë me njëra tjetrën, që stërvitin me dëshirë, që luftojnë të gjitha në grup dhe jam i bindur që me kolektivitet, me dashamirësi në njëra tjetrës dhe me përkushtim maksimal është vetëmja armë që mund të përgjigjë në këtyne ekipeve. Pasi ne nuk kena kualitetet në është të këtyne ekipeve të majhë të Europës, por vetëm me shpirët gore, vetëm me luftë sportive mund të përballojmë të ekipet që jam i bindur që do dalim mirë. Përballa midis Shqipërisë dhe Portugalisë do zhvillohet në orën 18:04 tetor në Elbasan Arena dhe hyrja do të jetë lirë.